Pas vjedhjes së kishës së Shën Sotirit ka reaguar Mitropolia e Korçës. Sekretari i kësaj mitropolie, At Mihal Sonellari, ka bërë me dije se vjedhja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit. Ngjarje kjo që ka shqetësuar jo vetëm klerikët e mitropolisë, por edhe komunitetin ortodoks të qytetit. Kjo kishë, sipas sekretarit të mitropolisë, është vjedhur edhe herë të tjera, ashtu siç ka pasur grabitje edhe në objektet e tjera të kultit në qarkun e Korçës. Sipas tij, në disa raste policia ka shkuar tek autoritetet në disa raste të tjera jo. I pyetur nëse kamerat e sigurisë së kishës kanë regjistruar momentin e vjedhjes, At Mihal Sonellari është përgjigjur shkurt, duke thënë se këto janë objekti i hetimit të ngjarjes. Sot mëngjes konstatuam që ishte vjedhur kisha e Shën Sotirit në qytetin e Korçës. Është një ngjarje e cila është përsëritur tek ajo kishë. Padyshim që për çdo njeri dhe për çdo njeri që ka një opinion të shëndoshë është një ngjarje e dënueshme. Shpresojmë që organet kompetente të bëjnë sa më shpejt zbardhjen e ngjarjes dhe vënien e autorëve në përgjegjësi, sepse ngjarje të tilla cënojnë dhe paqen sociale të qytetit. Shumë ngjarje janë zbardhur, shumë të tjera kanë vetur ende në hije, por shpresojmë që të paktën kjo që është brenda një qytet mund të jetë më thjesht për policinë për ta zbardhur. A është shqetësim për ju si klerik për komunitetin ortodoks të Korçës? Padyshim që për komunitetin ortodoks çdo ngjarje e tillë dhe për çdo njeri me opinion të shëndosh duhet të jetë shqetësuese, sepse ta ngjarje që padyshim që janë ngjarje që krijojnë një shit të keqe. Në fakt kisha kamera sigurie, a kanë punuar në momentin e grabitjes? Kjo nuk e di, nuk këtë gjë nuk mund të them. Ekspertët e policisë po bëjnë veprimet me ato, nuk e di çfarë kanë parë në kamera dhe çfarë ka regjistruar kamerat.